Hero është vetëm fjalat të, të cilën në Miloševiqi e njite për generalet e ti të cilët bënin masakra ndaj muslimanve në Bosnjë, Kroatve dhe Shqiptarve në Kosovë. Të njëjtën retorik po e përdor tani edhe qeveria dhe mediat maqedonase të cilët një kriminel e shpallin në thojza hero. A pyet e diku se si në gjenë banorës shqiptar të lubotenit, të pak të nata nëna dhe fëmi të cilët kanë betur pa të dashurit e tyre. Turpi, budala dhe poshtërsia nuk kanë fund, e në këtë rast të vetë Macedonasit humbësin, kriminelin dhe fajtorin e shpallin trim. Drejtsia ndërkomtare e tha fjallën e vetë, edhe pse të tjere dëshirojnë të shtrembrojnë atë, por kësaj e radhe ku nuk do t'ja arin, pasi kriminelli mbetet kriminell. Historia flet dhe do t'flasë ndryshe, por ofshama dhe malkimi i nënave të lubotenit endes ka marë fund. Shkryet kështu në një komend të portalit zhurnalë. Fushat e vdekjes në Ballkan në dekadat e kaluara ende po avullohen. Zëri i luftrave të përgjithshme vdekjes dhe vuajtjes së qindra mijëra njerëzve ende janë në ajrin që thithim. Plagët janë ende të hapura, kujtimet janë plot me zemrim dhe vuajtje. Vrasje masive, masakra, ekzekutime, pastrime etnike, kampe të përqendrimit. Kroacia, Serbia, Bosnia, Kosova, Maqedonia, Të gjitha ato që pas bytë e tyre heroik kur i arrestoi tribunali i Hagës dhe u organizuan pritje madhështore kur u kthenin në shtëpi. Maqedonia kishte një heng të tillë për pritje të Lube Boshkovskit në verën e vitit 2008. Tani i këthyri i dyt i Johan Tarqulovskit i gjukuar në hak me 12 vjetë burg për rolin e ti kryesor në masakrën e Lubotenit, do të meret nga burgu në Gjermani me aeroplanin e qeveris. Mediat veç më garojnë të publikojnë të regjime për atmosferën e hletsimit dhe gëzimit për qirimin e Tarqullovskit në hajengun për pritje të cilën e organizoj qeveria e Gruevskit, duke filluar nga dy ambasadorit e Macedonisë në Gjermani dhe Olandë të cilët e pritën para portave të Burgut Gjerman, ku ky kryminel lufte voan të dënimin. Sjelja e pushtet mbajtëzve balkanik është e neveriqme, ato i mirpresin kryminelet e luftës si hero, dhe me atë bëhen bashkëpunëtor të atyre, i miratojnë javët e tyre, po shtyjnë në fytyrën në e drejtësisë ndërkombëtare dhe i ato të cilat kanë humbur të afërmit e tyre. E pam këto gjithandej i Jugosllavisë dhe e pam në Maqedoni para 5 viteve. Këtë herë kujtuesi i fuqishëm vjen në formën e një kriminali të dënuar lufte. Qeveria e cila duhet të jetë një për të gjithë qytetarët e saj duke përfshirë edhe ato të afërmit e të cilve Ivran Tarçullovski dhe grupi i ti, tij në fakt kultivuan kultin drejt Johanit me vite të tëra. Tani erdhi koha për të shijuar kulmin e gjeneratave. Kryesorja neve e dim me siguri ku do të jetë kryeministri dhe pjesa e Maqedonas Vetnik të qeverisë së tij, gjegjësisht me yllin e ditës Tarçullovskin në sheshin e triumfeve dhe do të fitojnë edhe ndonjë pikë politike dhe do t'i dëmtojnë mardhanjat etnike edhe më shumë. Nërsa nesër, ndoshta duhet të presim dheri nesër dhe të shorin se qka do të ndodhë, nuk me ndojmë ashtu. E nesër mja do tjetë edhe një dit nga historia e turpit, shkruan kështu Gjabir Derala nga organizata jo qeveritare civil. Një shtetë që ngrit në pjedestalet e eronve kriminell dhe vrasës nuk është asgjën tjetër përvesë se një shteti poshtër. Lideret e saj si presidenti dhe kryeministri Ivanov dhe Gruevski, që në gjdo shtetë normal duhet të përfatsojnë të gjithë qytetarët e vendit, vendosën të reshtojnë në anën e krimit, në anën atyre që vranë e masakruan fëmi i gra e pleqë. Në këtë rast, Shqiptar të Lubotenit më, 2001, qytetar të kti vendit e quajtur Macedoni. U reshtuan kështu vetëm e vetëm se vrasës i quajtur Tarqullovski pas ka kavra Shqiptar, e jo qytetar të kti shteti. Të pakten, a keni 2 gram ment të Ivanov e ti, Kruevski, qka mendoni si jeni duke bërë, me cilën të drejt vendosë të shpenzoni të mirat e këti shteti 100 mira euro për të siel dhe festuar këthimin e një krimineli dhe vrasësi në vend. Haroni se po mjetet e familjarve që humbën më të dashurit e tyre në Lubotan, ju pagua shpenzimet për të këthyre në Macedoni i po pëkta Gjakpirës Tarchilovski. Mlefi është i madh i Shqiptarve në Maqedoni, por edhe një pjesë të bashkëqytetarëve maqedonas për këtë veprim ordinër tuaj Gruevski e Ivanov. Kërkoni shqiptar të jenë qytetar lojal ndaj këti shteti i cili po aqë sa është i jua i është edhe e atyre. Kështu me të bashkjetohet në këtë shtet të, të poshtër, ku vrasësit e bashkjetetarve tua e shqiptar i shpalni për hero e i pritni me të gjitha ndërimet shtetrore. Ka qenë komenti i kërë redaktorit të televizionit Alsat M, Muhammed Zekiri.